Si kena votat? E gjithë i kena votat. As nuk sen këtë folin, se di janë. Unë nuk të qesë frunat pa e pos, pa e pos votën. Që s'janë 10 milion, fitim, qatim, shtinja lopëzën që tash. Shtinja lopëzën, lap 3.5 here në hektarë 32 ari, sa pi... A është 3 a 3.5? Ha? O 3 a 3.5? 3. 3.5 atë, 3, me 3 janë. Zënë e lartë. Me 3 janë. Edhe këshyre. Këshyre, me 3 hinë e këshyre sa t'i qetë. I qetë i vëmë rreth 36.000 metra ndërte. Ja. Se pja në. Hajde. Se 132. 122. Janë 12.300 metra, a janë? Po, 22 orë, po. Jo, në fakt, 132 orë. 132. Atëherë bjen 39.000. Vesh pak. Here, 3 pikë. 3 me 3. 40.000 metra. 40.000 metra. 39.000. Edhe i qënë edhe 3.000 metra. Minus, yes, është minus. Ha, minus, ka minus. Minus 27% po thujna. Po, i bjen, i bjen 28.900. 30.000 metra. 30.000 metra e lagë. A janë 30.000 metra? 29. 30.000 metra. 30.000. 30.000 metra. Here, sa është? Këtu ka drenazh 650 dhe bashkën. Po që së po shkon shpimi? 650. Në për qeve kështë 30.000. Po sa ko ka së ndërtimi? A ka 50% lagë? Ma shumë se 50. A ka për... Edhe qysh me mbulu na që 27% që kena në vëmë? Po ti ta hjeka 27 në shtëpi. Po ti kime ndërtu, a e po kosto për ty? Po bre ta hjeka, krejt ta hjeka. Baja kushton, që kjo kushton 19 milion, një bre? Po bre. Që kjo kushton 19 milion? Po, kështu e bojna, nëse e bojmë ashtë 40.000 metra e batëm. Ere, 650 kërkun s'kon drenas, ti jetë e arros. Për në mes si ka 600, ka sosh dhe shumë bre drenas? Po bre, 26 milion, veç pak. Po. I qja, sa 10.000 metra, sa poret bujnë ty mi maru, ka 250 euro, 300 euro. Po i kja bjen dikën rreth? 300 euro. 300, s'ka 300 euro ndërtim mo. 500 a kola. 400 e bën. Po 500 bre. Po 400. Po 500. Po 500. A bojnë 21 milion po t'jesin shty. A po t'jesin 21 milion, a po t'jesin 18, 16? Jes t'jesin Po është pirë, 21 milion. Jo, la që. Po bre veç, po ti ndërtimin e komunës e llogarit sa ma rënë ti, edhe as ki vidim, as ki humbje. Se e ki veç marimin. Ko veç ndërtimin e ki, ndërtimin s'ki aty, veç pak. Veç s'ki me maru. Ti ki me edhe me 10.000 metra për komunë. Veç ki me maru karabinone asi. E qysh ti 10.000 metra ndërtim, ti s'ki kur farë kosto. Po, ki kosto, po nuk kosto. Po ti je ki dhe 6 milion që ndërtim 10.000 metra aty. Po, që punë e bëjmë, aty qysh unë më Ola. Kësë kjo ty... Ola. Edhe këti mi përzi punë. Ola. Qitë punë. Pa jesin te. Ha? Ola. Jesin te. Qysh e jesin te. Ola, veç pak. Ti sën e din aty jesin te. Ola, bre, veç pak. A the A ti... pa bre kryetar që në për të asë Ti kemi ndërtu 40.000 metra ndërtim. Po. A kemi ndërtu 40.000 metra ndërtim. Po. Të zonë 10.000 metra Po veç pak, 400 metra, 10.000 metra veç ndërtim pak. janë të komunës. Po Që bre, le bre 10.000 metra ndërtim herë 300 euro. po bre, se. Hajde bre më e thjeshta, 10.000 metra ndërtim herë 300 belon. Veç pak. 10.000 metra ndërtim 3 milion, apo po? herë 300. Po s'ka bre me 300. 300 euro, bre, 4 milion, bre, 5 milion, 500, po tham. Po e këtu ti e këtu pa Po fare 21 milion, Jo, ke 26 milion, Ere, ke pret, pret, 25 pret. milion, po jesin 21 milion. E qysh, jo, veç një diçka, pret. 30.000 euro tham, pret, se ti si ka e spjegoj mirë. A ne ja bëjmë kështu. Jo, që ta bëjmë kështu. Je veç Po, pak, veç fjalën e veç derë, veç po, ti, veç se pak. Veç po më Jo, intereson. po ti intereson, ti 10.000 ndërtim. Na i tham 3 milion euro. Po. Ishte 30.000 euro ndërtim me çapin ndërton ti. Veç pak bre lav, Tu, lav, pa lav, parë lav, ndërtim. lav, lav. Qëre E bre, ato sa bëjnë? Ato bëjnë edhe veç 9 pak, milion. veç gombre, 40.000 metra, ka 300 euro bëjnë 3, 12 milion. Po edhe 5.000 metra, 4.000 metra unë t'i shtoj mbi ndërtim, s'merr komuna. Okej. Po që hispin dhe asi, po bëjnë 12 milion. Tash ja hjekum na 30.000 metra i lanë për juve. Po, 30. Here sa? Sa është? 650. Po jo bre se s'ka 650. Ani sa dush leje ti, pro, unë e di qash, sa dush leje. Po, Po. 19 milion. Minus 9 milion. Jo minus 12 milion, a ke 12 milion, 12 milion. E, Mirë. Një 12 milion. Po. A 7 milion e gjys pjesin Sigur. me 300 euro. 7 milion e gjys. Po me 600 atë jesin 15 milion lavë. Një shit 20.000 metra, ka 600 euro, 600 euro e gjys, atë mesin 12, atë mesin 10, 10 milion, atë mesin 5 milion. A di pse Po 5 milion atë mesin. Ndoshta 5 Që milion ta euro. bëndë një sen, që është një sen të Valla. Po këta, për me shpjegu këto duhet mirë. 30 Na, kjo po 10.000 metra ndërtim. 30.000 metra. Here 650, Në bojnë llogari shitje. Po shitjen për llogarit. Po që hiç janë 9 milion e gjysë Ja, ndërtim, ju bre 10 9 milion. milion e gjys, Po, po bre, 9 milion, po i s'bohet ashtu. po. Më mas me 450 A me ti maru qysh mirë. mirë, unë i kam, o i kam 30.000 metra ndërtim Skënderaj, Lav, po bre, do të lav. sa bita jo. A ja shtinëm na 40.000 metra, 12 milion, minus 12 milion. Po jesin 7 milion e gjys. Ata spjegojnë Po, sa po jesin 7 milion e gjys. Po ndoshta s'jesin. 7 milion e gjys. Edhe S'jesin, po, na. 7 milion e gjys, veç pak, Që që është? jesin. 7 milion e gjys. 7 milion e 500 mijë. Plus, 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 në 40.000 metra kënë, kur gjë kur gjë, 4.000 metra i shtën. Asi, e shtën 4.000 metra. Ta. Një katë. Krejt objektin 4.000 metra. Po, 1000 plus, metra. Se pse më shtu 4000 metra? 4.000 metra lapë, se 40 orë janë, 60 orë i ki hapsin këthot. A për kat 1000 metra, 4000 metra, qysh për llogari? 4.000 metra po t'i shtoj Në kat. Ty në Okej, në T'i rregull. shtoj Hapësirë. plus 4.000 plus e, 4.000 here 600 jo, here 300 e 300 fjalon fitimin, here 300. 300 metra, 300 euro. 300 fitimin. Metra? Po të 300. S'ka shansa. 650, 300 me marrën 300, Ja, ja, s'ka 350 me tilon ndër. Ja, ja, ja. Ti në 200 euro më me fitu metër je bës. Bës, s'mund fiton më shumë. Me kom prishin nashta. Po bre gjab që po Drenasa, tilon edhe 200 Skënderaja. euro, apo bojnë 8 milion e 300. Premio 200 euro në vit. Po 8 milion e 300, apo bojnë? Qëre kryetar, te i ke fitu të zonë 7 milion e gjys nëse e llogarit blanko. Blanko. Po në kodër ti si 7 milion e gjys e ki edhe tërëshën. Që kena është ata len as 4 milion s'ta len fitimin. Po tatimin e ka çdo njëri që Po jo, po vlen fitim ti po se ki llogarit ti, thon, ola, ola. pare sot kanë hinë Ja. gjë. Jo sa ki pagu Po, ti bre- këto e ato e ato. Jo bre që 4 milion, po që 2 Unë milion. e isha kujt Jo bre, jo, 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 që 2 milion. Po sa po thotë edhe milion, nuk e po 10 milion, 30 metra ndërtimi kanë. A janë 2 Po ne milion di euro? marrë sa është hapësira. A janë 2 milion euro? Po ja, po. Ja di Po do më. ja në rregull. Çfarë po do më? Ja, Po mirë është. tham që shtëpi fiton 15 milion euro. Ja s'më s'ka shans. Unë jam në mua në 15 milion euro e fiton. Po, ana ka 150 ana 2 milion, merret ky po do. E sa na para kesh, që unë s'pe.